Silvana Bastri, për 23 vite zhvuan nga angiodema, një lloj rëndje alergjisë që shfaqet me entje të fytyrës, gjuhës, rrugëve të frymarrjes, barkut ose të krahëve dhe këmbëve. Sëmundja që vjen nga mungesa e proteinës C1INN në gjak është e trashëguar nga nëna e saj, por një lloj si ajo vuajn edhe motra dhe e bija. Diku te 99-a 2000-shi, na e ka zbuluar një mjek i cili merrej pikërisht me këtë studime, ishte pamundur më herët të ekzaminohej nga nëna ime, e cila e ka vuajtur dhe ajo më herët. Pra, angioedema hereditare është ndryshe në persona të ndryshëm. Por ne jetojmë me edema her pas here dhe gjithë frika jonë si pacient është edema në rrugët e frymarrjes. Kjo shkakton edhe vdekjen e pacientit. Gjatë jetës së 45 vjeçarja ka kaluar momente të vështira, por më i rëndi ishte në vitin 2017, kur kaloi vdekje klinike për shkak të entjes së rrugëve të frymarrjes. Në 2017-ën un kam kaluar një vdekje klinike, një asfiksi nga bllokimi i rrugëve të frymarrjes për shkak të edemave të mëdha në fyt, në rrugët aspiratore, kur ti kalon ekstremet dhe arrin në ato kufirin midis jetës dhe vdekjes, sigurisht që është panik shumë i madh. Sëmundja nuk kurohet, por i vetmi ilaç që i mban në jetë rreth 60 pacientë në vendin tonë është Rukonesti, por Bastri thotë se ai vjen në sasi të pakët, vetëm 30 ampula në vit, të cilat injektohen vetëm nga mjek të specializuar. Rukonesti është ilaçi i vetëm jetëshpëtues që ne kemi. Është një medikament spitalor, jepet në rrugë spitalore, pra në është venoze. Pse vinë 30 copë në vit, pse tenderohen 30 copë, kur numri pacientëve vetëm në Tiranë është 60. Nëse ti je duke rizikuar jetën tënde, është vetëm Rukonesti ai që të shpëton jetën, jo plazma. Njerëz si pari ta dim që është aty dhe të kuptojmë që mendja jon duhet të jetë qetë lidhur me këtë situatë. Kjo e ka shtyr Bastrin të hapë edhe një organizatë që ka për qëllim identifikimin e të gjithë personave, por edhe bërjen të mundur që ky ilaç të vinë në numër më të madh. Organizata HAE Albania është krijuar në kushtet kur në shkurt të këtij viti është ndar nga jeta një i ri 23 vjeçar. Kjo sëmundje rrallë cilësohet si e pabesë për shkak se simptomat e rrezikshme shfaqen në moment ndaj mjekja alergologe në QSUT, Eris Mesonjesi, ju bën thirrje qytetarëve që të paraqiten më një herë në urgjencë. Numri pacientëve në Shqipëri është një numër i kufizuar, nuk e kemi, le të themi, një regjistër të plot. Hallkat duhet të funksionojnë e para për të diagnostikuar, e dyta për të informuar mirë pacientët për sëmundjen e tyre. Hapi 3 është që pacientët ta pranojnë sëmundjen e tyre dhe hapi 4 është të dinë si të veprojnë në rastet e urgjencës. Ne që fletën e daljes që kanë nga spitali, që kanë diagnozën e tyre dhe çfarë duhet të bëjnë në rastet e urgjencës dhe grupin e gjatë, ta kenë gjithmonë vetë.